Vetëm një muaj më parë në këtë vend që sot është kthyer në një grumbull rënojash, ishte pallati 6 katësh, i cili u rrëzua nga tërmeti i 26 nëntorit duke marrë jetën e 7 personave. Pamja është shumë e trishtuar. Në këtë vend ku dikur kishte jetë, ndërsa sot gjurmët e tragjedisë. Asgjë s'ka mbetur. Katër pjesëtarët e familjes Reçi, Eduard Reçi, Dolora Reçi, Kristi Reçi, Klaus Reçi, së bashku me Diana Meçekarangjën dhe vajzën e saj të mitur Esiela dhe të ëmër Roza Meçe, humbën jetën nga tërmeti shkatërimtar një muaj më parë. U larguan nga kjo jetë me të tjerë njerëz, që duke u gdhir ajo e martë e 26 nëntorit mbetën në rënojat e shtëpive, duke lënë pas dhimbjen dhe hithësinë e një abuzimi të frikshëm vdekjeprurës në fushën e ndërtimeve. Ndërsa akoma jo të gjithë përgjegjësit e kësaj tragjedie nuk po vihen përpara drejtësisë.